Po, zota po. Këthe në debat të këtilë, po. Jo, unë jam jo. Prezent, ju thoni, unë sa po thash, nuk kemi marveshë, nuk ka marveshë, nuk ka negociata. Dekord, dekord, po mirë për mirë. Mos e mbarësim opinionin publik tani me... Jo, Nesturi po thot që... Pazaren, ju kishë filloj si veshë. Ke pazare, me jo. Po jo, me jo, nuk e kam pas... Unë e kuptoj dhe vullnetin të shirën tuaj që ju të ndanin dy pjesë. Unë thejmë sot, Partia Demokratike dhe opozita janë të bashkuar. Ende jeni. Ne jemi të bashkuar. Jo, më jeni, ende. Jo, ju vazhdoni... Ose një pjesë ja, gazetarëve, analizëve, argumenti apo dhe media vazhdojnë. Lërta them argumenti pra. Ti mshojnë fort kësaj që këto nuk janë bashkë akoma, këto kanë probleme të tyre, këto kanë një pjesë jashtë. Jo mërë, sot Partia Demokratike dhe opozita është e bashkuar, është e unifikuar. Po mi premier e funksionalin parlament dhe funksionalin terren. Ka që thjesht është. Atëherë si ka mundësi, tani mos merim me këtë. Ju duhet thoni, a është normale, a është keni kushtetuese? Po ju duhet thoni që ju bëni politikë, unë bëj analizë. A është keni kushtetuese? Ti do të mësosh mua se ç'është. Jo, pra, a është keni kushtetuese e majorancës mos ti bëj politikë, unë nuk mund të analizoj. Nëse ju kam gabim, shohim ti. Okej, zoti ishte ajo që thotë Nesturi është se ka kuptim, po ju thoni që po jo, pra jo. Zoti, shiko, unë ngre shumë ngre pyetje. Sa kemi sot nëpër studiot televizive dhe dje dhe sot nga gardianët e vjetër të rritë e milimit, cilët përmbrojnë pikërisht këtë iniciativë të re të bashkëpunimit, paktën për çuar për para, qoftë dhe reformën zgjedhore, qoftë dhe në parlament. Po thuaj se fare, po thuaj. Realisht, jo. Pra ata janë pak pra, naqur. Pra kemi ende problematikat brëndës. Në mlejnë e grupi parlamentar, ishtë të gjithë dakor, po nuk është vetëm grupi parlamentar, pra tani, sepse keni dhe forumet tjera, keni dhe këshillin komtar, keni dhe kuresinë.